Meine Damen und Herren, im Wahlrechtsanlauf wird auch ein Teil für mich. Das ist kein News. Das ist kein News. Das ist kein News. Das ist kein News. Nu am de gemi ce ne vedem la Dumnezeu, când vii la Dumnezeu. Ca nu-mi face dată de pe mi pom. Mă tomă, pe cum mă tomă, să se... Ca ne hel lep mi te-a pe cum mă tomă, să mă mă rog. I'm in James Rook from Melbourne. I could say that only here in the middle of the world, you know. And that passed in the air. Que pas passé in the air, but there's a million young home of family. But there's a million of the suburb of Melbourne. Ce te dai bună? Spune bine ce dori nu spun. O cadă mult ce l-a făcut. O cadă mult ce l-a făcut. O pers multă ce l-a făcut. Ești mai, nu? Da, mai, da. Mai, da, mai, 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 fix, mai, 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 Да не я хия на лова, а на лова. Сейчас два будущих хаса, но тебе лова, а да, да. Если я помню хаса, и чьи гарантии, но вас нахи гарантии, что я знаю. Да, да. А то могу да хуй хас бран на земле, да, и не гелен дирн бурга в бран, а сака то он умон. Все знаю, да? Да, это са проблем, хеш помню, а ти, да, лова. Nuk ka të bërë zhurë, nishtë sa të këne kënë bëthë një përësia si ka arë, këne kënë mbrojtë, fëse nuk e dhepë, nuk e kënë përësi për punë të tonës. Rëtë, si neve së mund në mbrojtë, për. Ka dorë shteti, për. Kusht në mbrojtë, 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 për. Në të lirë një herë për me shërë. Në vëmë në regullë, të një rungë, për me në dalë në edhe në në. Më hërë në fundë kërë, për. Jësë ka jasë i vërteme, dhëtë në alë. Ke për pati, po po ke punë, në samirë që në punë, për. Po, si ka të punë? Ti më thërë që më keni... Një e këmë një rrujtë, në këmë një. Po, po, këna një, kështë këra toni, këtë dy kullë. Këna bu motorin, dy kullë, një të mërë, anës makinë së talë në momi, në gëmë marë, po anës po fyrë se këtë dhe mërë në makinë të rrujtë. Në të më thënë që shërë, në së në që shërë të, ha? Po, dhe thërë, dhe të së në që shërë të. Për si ishte puna e motorin? Që punë motorin e nda më atyri? Jo, si e... Jam kurios me dit... Si e organizut... Po e mërët... Tretorin... Motorin... Po tonin e ku? Tonin e... Motorin e nga vjetë vetë. Po vjetë vjetë? Jo, me mërën... Pas ku shanë... Motorin e da papaj... Me... Pa që shesin... Pizza... Si vazhdo dhe të montuat të kërë... Të kërë motorin. Të servisit tonë. Ka, e montuat të servisit tonë, e bëmë gati. E rami qunit në vogële prëmë, e le të makinë e jodhe në darë, kërë ishe të kërë kullat. Të rësandit e i busta. Po të tiku ishe kërë kërë? A mi isha makinë në tonë. Po si... Si funksionat dhe kënë? Lene e telefonin, po së të bëtë të bëtë.
si funcionon dhe kjo? Una të namines? Se të Magellandje? Aja si të mdojnë, një gjerë e ashtë, në gjithë telefonë. Një aja është i marë të mdojnë? Aja, si në mundë dhe, e të sakatë. E si, telefonin kushe si kërëj, në këtë gjithë të telefonin? Se në taj në marë shkodër? Po për shkodër, me në marë lektoni për. E bletë në shkodër, ku e bletë? Në vjëmonë njëllën, së dilloj. Ka qenë e nga pasë, ka qenë mrajnë e gore, ka qenë mrajnë e të nuk këtë njëllë, se mërë vëndë e më fiksë. Po si isha ato dy fije të ashtu, që ashtu që ashtu që ashtu? Ato dy s'kem ke telefoni, lidhen me dy fije të një të kapsalu, i fudit të kërë. Këtë të këllë gjë u përë. Bo masën e, dhe, vi bjen nëmë. Po, atë natë si ishte ti përbashë e gjira, telefonin kush e kishe që do të libiti telefonet për me shkërtim? Telefonet kishe i gjalli vogët një si paprisë të tjetën edhe. Cilë të tjetën? Ata që të qërë motore. Sa dhe e një që të rëve të në të? Ne ishëm 5 vetë. Ata të dhe qërë motore në tonë, që në gjëjtë tonë. Po këtë që në gjëjtë tonë, që farë rëve kishëm? Këtë rëve të. Ku ishe? Po kur dole onë, ishe në Kalambaj? Ti ishe me shumë vetë aty, me tolle të plasë ta, është marodhej. Po ishe 7-8 vetë aty, ishe ishe. Po se ta plasë, ha? Plasë, ha. Po ti që ishe? Po jo atë ka të bua nami, fa që të thonë plasë, ta, si me plasë, me vrata dhe vetë vetë, me vrata, një tahë dhe me vrata dhe vetë. Po, mërëmën qënë... qënë thë tje edhe për... për një deputet tje edhe? Për bhjimën. Ha? Për bhjimën fu. Edhe për edhe për ata ta është për si i lirë, thë. Për qërë qërë si me qërë njëzë me lirë? Në lirë. Se së të ujnë, për mund qërë njëzë me lirë, në mund se më stonë. Se më stonë, edhe se më stonë. Saj një herë për punë me një video që është bërë me i lirë, nuk e dijë, nëse kam i denë fiksë për punë video që do të bërë me i herë, për një do të ndu me të vrapë të rësë, nëse dijë, për bërë. Po fiksë nuk e kam fiksu, se së më interesonë dhe shumë kjo pjesë, nuk e bërë nuk e se kam më shëllo për punë me video së ashtë. Po ti i morën e lejnë? I morën i zërën jenë. Të që e morën e me? Po, për me hecë.